Rreth 70% të dënuarve apo të burgosurve shqiptarë vuajnë nga probleme mendore. Të dhënat shqetësuese janë publikuar në një raport monitorimi në qendrat institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale në Shqipëri. Kjo situatë që ka sjellë domosdoshmërinë e përmirësimit të kushteve të trajtimit të tyre, sidomos në pjesën e kujdesit mjekësor dhe atë psikologjik. Raporti i monitorimit në burgje sjell në vëmendje vështirësitë shëndetësore mendore për shkak të mbipopullimit të burgjeve dhe hapësirave të vogla pa ajrosura mirë. Drejtoresha Ekzekutive e Institutit Europian të Tiranës Marta Onorato tha se projekti ka siguruar trajnim për rreth 100 punonjës të stafit të burgjeve. Ky institut jep rekomandimet se për institucionet e vuajtjes së dënimit duhet të bëhet më shumë. Në këto institucione ka një mungesë të madhe psikologësh dhe psikiatrish. Jorida Rustemi, ekspertë në Institutin Europian të Tiranës, thot se problemet në institucionet e burgimit janë nga më të ndryshme, duke filluar që nga drita dhe uji e duke përfunduar te cilësia që ofrohet. Në burgjet shqiptare ndodhen rreth 4764 persona, nga të cilët 125 janë të mitur, 87 gra dhe 4552 janë burra.